Për sot do bëjmë makarona spageti me karkaleca dhe me salcë. Për bërë si t'janë. Makarona spageti, karkaleca, speca, qep, udhër, krip, miell, salgjelle, edhe vaj. Do fillojmë do me makaronat të zinë, pas andaj do vazhdojmë, do gatuajmë salcën me qep dhe domate, me pak miell dhe në fund do t'i bashkojmë me karkalecat. Do e shohim përsëri. Kemi vënë një tenxhere ujin që të zi. Tani i ndajmë dhe makaronat për gjysëm. Jedhim edhe një dorë me kryp. Dhe i përzim që makaronat të mos në gjitën. Derisa të marrin valjet. Ndërkohë që zinë makaronat, përgatitim edhe sarcën. Vazhdojmë grim qepën, imët. Dhe kështu vazhdojmë dhe me pjesën tjetër. Makaronat vazhdojmë zinë, i përzije me pasere që mos në gjitën. Edhe pak, edhe pastaj, i bashkojmë me karkalecet. Vazhdojmë grim edhe specat me sojës i qepën. Me shërit ato edhe me kupik të vejshë. Kemi përfunduar specat të grilli dhe kështu vazhdojmë edhe me grillin e domate. Një tigan kemi vënë ndyrën të nxehtë, edhim edhe qepën që kemi grillin të parë. Dhe vazhdojmë e kaudisim deri sa qepa të zverë të marrë të ndyrën e ardhë. E grillin dhe majdanozim për imët. Tani jeri edhe spekta. Në vazhdojmë i kaudisit të bashkë. Tani jeri edhe domaten. Që kemi grima për para. Vazhdojmë i përzim, deri sa të treten të bëhen. Njedhim edhe ovin që kemi kyri më këtarë. Edhim dhe një lumë mirë. I edhim edhe pak ujë dhe lejmë salcën të zi në zjarë të gadak dhe njësa jo të bëhet njësh të zbutin komplet qepa dhe speci. Tani që salca ka zjerë shtrashu, edhim edhe karkalicat. Edhim edhe kripën. Grim edhe pak piper të zi. Edhim dhe majdanozin
që grimë më përpara. I bashkojmë. Dhe i lejmë të zihen, dërsa të i kripa. I lejmë të zihen një 5 minuta. Pastaj i hedhim ke makaronat. Tani e pikim sopën dhe i bashkojmë karkalecat me makaronat. Tani edhim makaronat dhe i bashkojmë me salsën dhe me karkalecat. Dhe makaronat me karkaleca dhe me salcë tomate. Ju bëfshin mirë.